Deri më sot, janë kryer 110.000 legalizime. Ose, thënë ndryshe, 5 herë më shumë se në 8 vitet e qeverisjes së mëparshme. Në të gjithë vendin, numërohen rreth 1320 pallate që preken nga ky vendim, 700 prej të cilave janë në territorin e administrim në bashkinë e Tiranës. Këto familje, edhe pse e kanë blerë këtë pronë në mirë besim, nuk jam bërë dot pronar për shkak të mos përmbushjes së detyrimeve ligjore nga ana e ndërtuesve. Ky vendim, i miratuar sot nga qeveria, i jep zgjidhje përfundimtare kësaj problematike të mbartur në vite dhe bën të mundur legalizimin e pronave për këto familje. Nga njëra anë, rregullohet e drejta e regjistrimit të banesave nga individët që i kanë blerë, dhe nga ana tjetër, synohet vjelja e të gjitha detyrimeve financiare nga ndërtuesit dhe investitorët. Pra, në aspektin ekonomik, pritet të ketë ndikim pozitiv në financat e këtyre familjeve, në financat e qeverisjes vendore dhe në buxhetin e shtetit.